çmimi i naftës dhe i benzinës ka shënuar sërish një rritje të re, çka është reflektuar edhe në tregun shqiptar dhe atë rajonal. Konkretisht, nafta ka pësuar një rritje të çmimit që shkon nga 3 deri në 5 lek për litër, ndërsa benzina një rritje që shkon në rreth 5 lek për litër. Aktualisht në treg çmimi i naftës varion nga 165 deri në 169 lek, ndërsa benzina shitet nga 169 deri në 173 lek për litër. Ata që e ndjejnë më shumë këtë shtrëngtim të lëndës djegëse janë kryesisht drejtuesit e automjeteve, të cilët përballen çdo ditë me këtë kosto, pas një rënje të konsiderueshme të çmimit rreth një vit më parë, kur çmimi i naftës dhe i benzinës shkoi në rreth 155 lek për litër. Ngritjet e her pas hershme kanë bërë që çmimi i karburantit të rritet ndjeshëm, duke i dhënë atij me të vërtetë epitetin e arit të zi.